Një atentat me armë zjarri mori jetën një vajze 17 vjeçare ndërsa plagosi edhe një djalë 23 vjeç në Tiranë. Ngjarja rënd ndodhi rreth orës 18:15 minuta në zonën e Laprakës. Viktima e atentatit mbeti Brisilda Gjinkola, ndërsa u plagos Erion Benga. Burime pranë policisë bëjnë me dije se dy të rinj ndodheshin në automjet kur drejtyre u qellua 4 herë me armë zjarri. 17 vjeçaria Gjinkola mori 2 plumba në kokë, kurse Benga një në qafë, një në shpatull. Si pasojë e plagëve të rënda, vajza ndroi jetë pak minuta sapo mbërriti në spital, ndërsa i plagosur Benga është dërguar në spitalin e traumës. 23 vjeçari u nënshtrua një operacioni dhe gjendja e tij për momentin është e qëndrueshme. Ndërsa i plagosur Benga është dërguar në spitalin e traumës, 23 vjeçari u nënshtrua një operacioni dhe gjendja e tij për momentin është e qëndrueshme. Uniformat blu të mbritura në vendin e ngjarjes kanë nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave dhe prangosjen e autorëve. Sipas dëshmitarëve, në vendin e ngjarjes atentatori dhe bashkëpunëtori i tij ishin në këmbë dhe ju afruan mjetit ku ndodheshin dy të rinjt. Pasi hapën zjarr ndaj tyre, ata u larguan me spallateve. Policia njofton se ka identifikuar autorin, por për arsye hetimi nuk jep të dhënat e tij. Dy pistat kryesore ku po heton policia është ajo e vrasjes për motive xhelozie, si dhe e shkuara e Bengos. 23 vjeçari është person me precedent penal. Dy vite më parë, Erion Benga u arrestua nga policia e Tiranës pasi në bashkëpunim me një mikun e tij shantazhonte një vajzë me video intime kundrejt 2000 eurove.